Bindja Demokratike është partia që ka deklaruar se do të garojë në zgjedhjet e 25 prillit me lista të hapura duke bërë të pavlefshme renditjen e kandidatëve. Për qarkun e Durrësit, kjo forcë politike ka zgjedhur të përfaqësohet me këta emra: Balbona Sakollari, Roel Simaku, Ilir Saliasi, Agron Çalliku, Aldo Luli, Drita Marku, Enea Dengeri, Erion Gjoka, Marcela Subashi, Aldo Rubiku, Briana Bino, Albiceno, Silvana Mataj, Elda Pano dhe Fation Kana. Ai që të bie në sy në këtë listë është emri i Balbona Sakollarit, e cila garoi për kryebashkiake përballë Balbona Sakos në qershor të 2019-s. Vendimi për të kandiduar për deputete në Kuvendin e Shqipërisë nuk qej lehtë, pasi kërkon guxim dhe ndërgjegjësim të lartë, veçanërisht në situatën oligarkike të politikës shqiptare, shkruan kandidatja për deputete e Bindjes Demokratike duke vazhduar: Është vendim moral, së pari me veten dhe pastaj me kudo tjetër që ndan në mua të njëjtat norma dhe vlera. Është koherencë rrugëtimit tim të shkurtër në politikë që më bën të vendosem jo në anët e sigurta, por në atë që konsideroj anë të drejtë. Më herët edhe Roel Simaku bëri me dije se do të garonte në siglën e kësaj force politike në zgjedhjet e 25 prillit.